Bashkësia Islame e Kosovës në bashkëpunim me Shoqatën Humanitare Bereqeti, financuar nga Mbretëria Arabisë Saudite, kanë shpërndar 350 pakë ushqimore në Ferizaj, 8000 në gjithë Kosovën. Përfaqësuesi i Arabisë Saudite tha se janë të lumtur që sado pak po ndihmojnë Kosovën. Fillimisht me emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbësit, kjo është një dhuratë e vogël nga qeveria Arabisë Saudite, nga mbreti Salman dhe trashëgimtari i Fronit Muhammed bin Salman, nga qendra e mbretit Salman në Riad. Një dhuratë e vogël në prag të muajit Ramazanit, shpresojmë që të kemi edhe bashkëpunime të tjera në vazhdim. Këto ndihma nuk përshpërndahen për herë të parë në Kosovë e po vinë pikërisht në prag të muajit të shenjtë të Ramazanit. Këtë vit kemi një projekt përbashkëtni si bashkësi islame, përshpërndarjen e mbi 8000 pakë ushqimore në qytetet ndryshme të Kosovës. Këtë projekt sot po inaugurojmë këtu në qytetin e ju, Ferizaj, dhe do të vazhdojmë me tutje. Kështu që ju falenderoj për mikpritjen, për mundësinë që na keni dhënë që të bashkëpunojmë edhe me komunën, edhe me autoritetet lokale këtu që të realizojnë këtë projekt. Sot janë 350 pakë nga ky projekt. Bashkësia Islame ka disa projekte me bashkëpunim edhe me institucione tjera, po Ferizaj sot i ka 350 pakë këtu. Abetare Kurti Maliqi nga komuna Ferizaj tha se janë mirënjohës për këto ndihma, pasi kërkesat janë shumë të mëdha nga familjet në nevojë. Ju falenderoj shumë për këtë ndihmë që po e bëni për qytetin tonë. Qyteti Ferizaj ka një popullat shumë të madhe e cila që sa vite vazhdojnë rritet nga numri i banorve dhe kërkesat për ndihmë ndaj tyre janë rritur. Ne sot jemi shumë mirënjohës për ndihmën edhe nga Mbretëria Arabisë Saudite dhe Mbreti Salman. Shpresojmë dhe besojmë shumë që bashkëpunimet e tjera do të jenë edhe më frytëdhënëse për qytetarët e këtij vendi dhe do të jemi mirënjohës për të gjitha të mirat dhe shërbimet që i keni ofruar për qytetin dhe qytetarët e Ferizajt. Për këto familje pako me ushqime esenciale është shumë e mirë sa ardhur. I bal për nëjë lecën, për mu bal janë lecën, faleminderit shumë për ty ne. Të gjitha familjet përfituese u përzgjodhën nga qendra për punë sociale.